Bravo! Haide, bine! Shkoj pja dorën kliesta bashkë. Jo përshet ke valoj. Për shacin kumë që dhe mumë shet që. Rui ta në që zaj. Shko edhe 10 herë, bab. Treni për vjen. Les muk shërëm. Se për të në qizaj, mëse kalo vijin e barë. Që është palati mbretnori shëmbrunit kles, këshurëm këto? Kles ta, këshurëm u. Ska qenë i darësëm. Hajde, folë, qëka ka ndodhë këtu tash? Këtu, në më tash di, kali Maria Antoneta, në mamë në folë. Tani, ajo tash ku mu bo mbretëresha e Francës. Po, martu me Francës? Martu me Francës, u bo mbretëresha e Francës, a mamë u bo mbretëresha e Vienës. E Austrisë. E Austrisë, në folë. Po, e cila i ka pas 16 fëmijë. Edhe njona prej tyve, Antoneta, u bom mbretëreshe e Francës. Po. Bravo. E kumë su të lejti Oskari, a lejti të lejti të lejti Oskar. E kumë po adhe që të Shatërvanin, a e që i ka ja mërë të rënda filin edhe gjunë në Shatërvan. Marja Antoneta, kërpërojës dhes e gjunë në Shatërvan. Hej, në që të zohë. Anëpa, shtu mbret nesha ka dalë, ka po së borën me lulla. Ka botë, qëshene? Hajde, vëpë. Mas meja! Klis, ja babë shkojmë atje për te i tash. Klis, e se tash jemi të vënu babet, më shka në tonë? Fiks tjetër. Hajde, hec pra në tonë. Hec. Hec, hec ma shpejtë.
këtë veç për përmasit për të në qëzaj, në të s'pëm këshirë korë. Që jetë unë e mrapsht. E se që unë e jetë si mrapsht. Hajtë dilë që anë e në të në qëzaj unë. Hajtë s'ti drejt, drejt, jo ka unë. Kjo unë po vjenë, që shumë ti në qizë, unë pëtëm hecë tani ina kjo vjenë te une. Qizë për tani... Po kur zden... Hete që të hinë. Po ba, kështu që kam presa drejt, që e bab? Eja? Me që e që të një Disneyland vogën. Sa bukëra. Që të ka flejta, jo. Rëtnesha, që të të mrena, që të i ka dollë për para mëngjezën për mëngjezë, ushtrinë e ka rëndu, ushtarët më të mirë. Babë, që ten që zonë? Ten që zonë, jo më e këtë kohën. Po, sëmë pa ece. Te që të te që të lullet edhe për këtë e me. Jo, ka i gure. A. Jo. Po, sëmë pëshën një mu pëshën një për e vama, se unë... Princesh, më zvëra po? Që më në kamë e kjekë në bërë. Haj që të i të bërë, që të të në e kjekë në bërë. Qërë babë, që ajo glërjet quhet. Që ataja kam maru Napoleon Bonaparte, së pedin kush është Napoleon Bonaparte? E di. Qërë lullet në shojnë të muzikës, qërë notës. Komplet është lullet, po arkitejrë atje. Hajde që të të lullet?